sentis mimasi, zoin charis amenos. Cristi Ungeal. Vârtetul Ungeal Zoti. Ești apene microfone? Opa. Okay. Uaptani. Cristi Ungeal. Vârtetul Ungeal. Vërtet unë gjallë. Është shumë bukur që tani takohemi bas ngjalljes së Zotit. Shpresoj që këto pas do të kenë lënë te secili prej nesh një shije të bukur. Kishim disa vite, 2 vjet të fundit që neve nuk e kishim mundësinë ta jetonim atë atmosferën e vërtetë ngjalljes në kishat dhe në rit tona. Edhe sidomos kjo është ndjerë edhe me besimtarët cilët nuk kanë pasur mundësinë ta ndjekin shërbesën në ato kushtet normale për shkak të pandemisë. Kështu që besoj që ky vit dhe kjo Pashkë ka qenë diçka e veçantë për një eksperiencë e veçantë për secili prej nesh. E megjithatë ngjallja përmbën ngjarjen më kryesore dhe qendrën e besimit tonë të krishterë ortodoks. Dhe vetëm qendrë besimit tonë po përben ngjarë më të rëndësishme në gjithë historinë e njerëzimit. Pse? Sepse me vdekjen e ngjallën e Zotit përmbushet destinacioni ynë njerëzor. Përsëri njeriu ka mundësinë, i krijohet mundësia dhe Zoti e jep këtë mundësi me vdekjen dhe ngjalljen e tij që përsëri njeriu të vendoset në parajsë, të jetojë bashkë me Zotin në përjetësi dhe të shijojë dashurinë e Zotit në përjetësi. Ne nuk, kur flasim për besimin tonë të krishterë, ne asnjëherë nuk ndalojmë të misioni i Zotit vetëm në lindjen e tij, në mësimet e tij, në besimet e tij apo akoma dhe në vdekjen e tij. Jo, neve themi që misioni i Zotit përmbushet dhe përfundon me ngjalljen e Zotit dhe ngjitjen e tij në qiell, ku aty ai përfundimisht vendosi njeriu. Dhe prandaj dhe kisha jonë në krishterë ortodokse dëshmon me forcë këtë lajm të gëzueshëm të ngjalljes së Zotit. Ndryshe kisha ortodokse quhet, mund ta themi plot gojë, mund ta themi që quhet kisha e ngjalljes. Kisha e ngjalljes. Do të tregoja një histori e cilën kryepiskopi Anastas e përmend në vitet ku ka qenë ai misionar në Afrikë. Kuptohet, në një ditë të vështirë për në shërbesën e tij, një vajzë vogël afrikane u sumur dhe pas gjithë përpjekjeve për përshërimin dhe shpëtimin e saj, ajo ndron jetë. Dhe në bazë gjitha sa ditë të lodhshme, kryepiskopi në mbrëmje në atë vetmin e ti në Afrikë, po rrinte dhe po mendonte, qëfar po bëjë në këtu, qëfar po bëjë këtu në Afrikë? Edhe thotë kryepiskopi vetë, thotë që atë erdhë është një zë, thotë me erdhë, thotë një zë, dhe një nga Zotit të themi, i cili më tha, ti ka ardhë këtu të dëshmosh për ngjalljen e Krishtit, për ngjalljen time. Pikërisht këtë ngjallje na dëshmon vazhdimisht kisha. Çdo vit për vit, neve kujtojmë ngjalljen e Zotit. Por jo vetëm vit për vit. Çdo të diel, që është dita e ngjalljes, ne pikërisht përjetojmë gjithë jetën dhe historinë e Zotit, që nga lindja, mësimet, pësimet, vdekjen, dhe ngjalljen dhe ngjitjen e Zotit në qiell. Ne i përjetojmë në çdo të diel, por edhe çdo herë që bëjmë një liturgji hyjnore, ne përjetojmë ngjalljen e Zotit. Prandaj është e rëndësishme që ne të jemi pjesë e jetës mistike të kishës, ta përjetojmë dhe ta shijojmë këtë ngjallje të Zotit. Sot të dielën e parë, të dielën mbas e quhet e dyta, që djela parë quhet djela e vetë e ngjalljes, e kisha ka vendosur të kujtoj apostull Somaj. Çfarë ndodh me apostull Somaj? Na tregohet se
piesa e ungjillit të sotëm që dëgjuam në kishë. Në thuhet që Zoti që ditën e parë të ngjalljes në mbrëmje ju shfaq apostullëve të cilët ishin mbledhur, e dinë që ata ishin friksuar tashmë, prandaj fjalët e para që Zoti drejton atyre është paqe, paqe me ju. Edhe pas këtyre Zoti u tregon tregon shenjët e gorëzve në duhart e tij, tregon brinjën e tij të shkuar. Edhe thot të ngjillori janë, thot, dhe ata, thot, apostull, u gëzuan kërë panë Zotin. Edhe Zotin thot përsëri, paqe me ju. Sikur se ati më dërgoj mua, ashtu po e dërgojët e unë ju. Dhe pasi tha këto, thot, hukati me to, mbi ta, dhe tha merë një frymën e shenjtë. Në atyre që janë falë më kate, do të janë falë, dhe atyre që nuk do të falë, nuk do të falë. Por Thomai nuk ishte i pranishëm në atë moment. Edhe herë tjetër në tregoni në jetën e Apostullit Thomait, e kujtojmë në momentin e fjetjes së ylincës. Përsëri ai nuk ishte në momentet kur ylincja përgatitej për të kaluar pranë birit të saj. Dhe ai dhe më vonë vjen, privohet nga gjithë ajo bekimi për të përcjellë në emrin e Zotit. Kështu edhe në këto momente, në momentin e parë, apostulli Thomai privohet. Pse privohet? Nga çfarë privohet në radhë parë? Privohet që të shohë që në fillim Zotin e ngjallur. Privohet që të gëzohet bashkë me apostullin. Privohet nga ajo hukatja që morën apostujt nga Krishti. E kush ishte gabimi ti? Gabimi ti ishte që pikërisht ai u nda nga vllazëria e apostujve. U nda nga komuniteti i vëllezërve të ti. Edhe kjo e bëri atë që ti ishte të qëndronte në vetminë e ti, u privua për kaq kohë dhe thot mbas 8 ditësh apostulli Thomai, si të thuash, takon Zotin. Edhe kur apostulli i thonë që shko, ne e pam Zotin. E pam. Dhe ai thot akoma dhe kur ata i thanë i dëshmojnë që po, që ne e pam shenjat. E dim që është Zoti, Zoti është ngjallur. Përsëri ai nuk besoi. Unë dua thot, të shikoj vetë, thot. Unë dua të shikoj vetë shenjat e gozhdën. Unë dua të shikoj vetë brinjën e shpuar. Vetëm atëherë do besoj. Edhe gjithë ditë deri në ditën e 8 që Zoti përsëri i shfaqet Thomait, ai qëndron në këtë privim dhe në këtë mosbesim të Zotit të ngjallur. Edhe shikojmë që Zoti në ditën e 8 përsëri kur i shfaqet Thomait, nuk i shfaqet vetëm t'i shfaqin në mënyrë personale, po ku i shfaqin, shfaqin për sëri, pas të ditësh kur a ishte së bashku me apostull. Për sëri shfaqin në komunitet. Edhe me qenë se ishte aty, prandaj Zoti u shfaqin aty, edhe më pas së maj pranon të besonë në Zotin e ngjallur. Sigurisht dikush tjetër mund të thoshte, por shiko, kemi edhe raste të tjera ku Zoti është shfaqur në mënyrë personale, jo brenda vllazërisë së apostullëve. Është shfaqur apostulli Petros. Thuhet në Ungjill që Zoti u shfaq Petros. E kemi të Ungjilli Johanit përsëri, që Maria Magdalena takon Zotin e ngjallur. Por përse në të dyja rastet, si apostulli Petrus, si të Shën Marijës Magdalenës, ata veprojnë si pjesë e vllazërisë dhe komunitetit. Nuk janë të ndarë. Nuk veprojnë si veproj apostulli Thomai, i cili ishte ndarë nga qëndroi në vetminë e tij, në dëshpërimin e tij, dhe larg vllazërisë. Jo, ata shkuan
shkuan të dy nemër të vllazërisë, të apostullëve. Edhe mbasi takuan Zotin e ngjallur më njëherë, u kthyen tek apostujt. Dhe i thonë, po, i thonë, edhe Petra, edhe apostol Petru, edhe shë Maria Magdalena, kthehen te vllazëria e apostullëve, i thonë, po, ne pam, Zoti është ngjallur, ne pam Zotin e ngjallur, takuam Zotin e ngjallur. Lidhja e fort, pra, e dëshmis që Zotin e ngjallur në pikërisht e gjejmë brenda jetës mistike të kishës. Dhe kisha vazhdimisht na dëshmon për ngjalljen e Zotit. Po sigurisht që nuk është e lehtë që të pranojmë ngjalljen e Zotit. E ajo është e lidhur sigurisht me kryqin dhe vdekjen. Ne dimë se janë e famshme të kryepiskopit ton Anastas, e dëgjuam edhe në mesazhin që kishim në Pashkët për ngjalljen, kur thotë që ngjallja nuk është ndarë nga kryqi, ngjallja është brenda kryqit. Brenda kryqit. Nëse duam pra me të vërtetë që ta përjetojmë ngjalljen e Zotit, ajo është e pandar nga vuajtjet, nga kryqi dhe nga vdekja. Por ne shpeshe lëvizim në kufite e mos besimit dhe të besimit, ashtu si apostull Tomaj, edhe atë ai lëviste, ishte sa besues, asni mos besues. Të shpeshe neve kemi frikë nga vdekja. Shumë herë, me gjithë se jemi besimtarë, të regonë që jemi besimtarë, por ne kemi frikë të bisedojmë për vdekje. Ne kemi frikë të diskutojmë një i tjetëri për misterin e vdekjes. Kur në ndodhë diçka një fatkeqësi në jetën tonë familjare, kur largohet një person i dashur, djali, vajza, babai, bashorti, person që dua, kemi ndeshë shumë raste të cilët personat janë tronditur nga kjo ngjarje. Tronditje e cilë ka tronditur edhe besimin e tyre. Qëfar ndonë, së thonë? Qëfar ndonë me të afrimin tim? Pikrisht sepse ne nuk kemi përgatitur për misterin e vdekjes. Edhe po të shikojmë me kujdes gjithë e curinë e jetës sotme, sidomos në botën perëndimore dhe në Amerikë e tjera, përpiqet që vdekja të harohet si një mister i jetës tonë. Tregojnë diku që një shkollë të mesme ndodhen dy ngjarje të vështira. Një nga djemtë e kësaj shkolle u sëmur me leukemin edhe vdiq. Pas disa ditësh, një tjetër ngjarje e trishtuar ndodhi në këtë shkollë, ku për shkak të aksidentit një nga djemtë të tjerë të shkollës ndroi jetë. Të gjithë personat e shumica, po themi, u trishtuan nga këto ngjarje të papritura që ndodhen në jetën e bashkëngjësve të tyre, të shokëve të tyre. Edhe kërkuan që të bëhet një lëndë, qoftë edhe fakultative, që të në të cilën të flitej për misterin e vdekjes. Bën mblodhën ata të Turin, bën një peticion, një kërkuan një paraqitën drejtorisë. Madje u gjetën edhe vullnetar, të cilët një prift e një të tjerë, njerëz të cilët këtë lend mund të japin në mënyrë vullnetare pa pagesë. Por si të vepronte ajo shkolla, duhet të mblidhej bordi dhe bordi të miratonte lendën nëse duhet pranuar apo jo. Edhe fatkeqësisht lenda nuk u pranua nga 9 personat të bordit, thonat 8 për tyre nuk e pranuan dhe njëherë vetë pranoi. E pavarësisht edhe më pas, kur u shkruajt në artikull të shumë për këtë çështje pse nuk pranua një temë e tillë,
edhe bordi përsëri rishqyrtoi çështën, ata përsëri vendosën 8-1 që të mos pranonin një lënd të tillë. Edhe në mënyrën se si e trajtojmë edhe neve, jo neve, themi, bota perëndimit, Amerika, por edhe ne në vendin tonë ka filluar. Në mënyrën se si trajtojmë ne vdekjen, në kohët e lashta ne mbanim të vdekur në familjen tonë për të kuptuar misterin në botën perëndimore, në vende të tjera, ato pasi nëse dikush vdes, e çojnë në një vend, në një frigorifer, pastaj lënë orën e varrimit, mblidhen atje dhe pastaj bëjnë një shërbesë për varrimin dhe një mbledhje së bashku. Gjë që cilë ka filluar edhe në vendin tonë. Kemi plot raste kur na thonë, na kërkojnë që të vendosin të afën me tyre në kishë dhe më pas të bëjnë ceremoninë e varrimit pa kaluar nga familja. Por edhe gjithë misteri më pas dhe gjithë ngjarjet më pas vdekjes. Dreka që bëhet, tani është bërë si një dasëm. Kur shkon në një drekë varrimi, nuk është si bëhet një dasëm, duke humbur atë misterin e vërtet të vdekjes. Dhe krejt të kundërtën bën kisha. Krejt të kundër bën kisha. Ja ne e pamë në ngjarjet e mëdha të javës së madhe. Në mënyrë publike dhe demonstrative, dejtën e madhe në nxjerrin, Krishtin e kryqëzuar në mes të kishës. Më pas nxjerrin epitafin, dëshmojmë për vdekjen e Zotit. Dëshmojmë. Nuk e fshehim. Dhe aty mund të vi kush të dojë. Vinë fëmijët, vegjël, të gjithë mund të shikojnë që Krishti është kryqëzuar, Krishti ka vdekur. E me gjitha të në gjithë bine dhe gjithë neve vazhdimisht të shikojmë, ne nuk friksohemi, nuk na sjell trishtim, nuk na sjell dhimbje. Pse? Sepse dim që nuk përfundon aty. Nuk përfundon aty. Nuk është fundi kryqi dhe vdekja. Jo, ajo është një mënyrë për të na çuar në qjalljen. Është një mënyrë për të na çuar në jetën e vërtetë. Është një mënyrë për të na çuar pranë Zotit. Është një mënyrë për ta shijuar në përjetësi dashurinë e Zotit. Edhe nuk ka rrugë tjetër. Nuk ka rrugë tjetër që neve, Zoti na ka thënë, nëse duam të vërtetë jemi zemës të Tij, nëse duam të vërtetë të jemi pasues të Tij, se cili për ne do të marë kryqin e Tij. Po ky kryq nuk na dëshpëron. Ky kryq na çon në gëzimin e ngjalljes. Tomaj, pavarësisht mos besimit të Tij, kishte një diçka shumë të mirë. Qatë të mirë në kishtë e Thomaj? E mirë e Thomaj të ishte sepse a i qëndroj brenda komunitetit të apostë. Do më thënë, dyshonte, për këthe ish prapë të vëlezit e ti të apostë. U largua në vetëmin e ti, për këthe e prapë. Nuk u nda nga vëlezëria e apostëve. Nuk beri si të beri Juda. Juda, e vetëm për qeshtën e tradhëtis, por akoma dhe kur me ndoj që beri gabim, nuk u kësue në komunitetin e vlezëve të aponsëve të tje, por largua në vetmin e ti, në vendimin e ti, në egoizmin e ti. Krejt ndryshe ben aponsu Thomaj, pavarësisht mos besimit e ti, sfidave të tja e qëndronë branda në kishë, për të na thënë që edhe neve vazhdimisht do të lëvizim në kufit e besimit dhe të mos besimit. Si apostull Thomaj, do të kemi plot momente të vështira dhe sfida në jetën tonë, ku
kur do të gjunjëzohet besimi jon, kur do të bihem rend, kur do të mërzitem, kur do të shpërohemi, kur kemi plot të papritura dhe të pritura që do ndodhë në jetën tonë. Por një gjë që na mëson Apostulli Somaj, mos të ndahemi nga jeta e kishës, të qëndrojmë brenda jetës së mistershme të kishës, të qëndrojmë brenda saj, mos të ndahemi asnjëherë, pavarësisht sfidave tona të vështira, pavarësisht mos besimit ton, pavarësisht rënieve ton, pavarësisht mëkateve ton, e të qëndrojmë brenda jetës së kishës. Edhe kur kemi këtë këmbgulje, dhe qëndrojmë, sigurisht që Zoti do të bëjë mrekullinë, siç bëjë mrekullinë me Apostullin Tomaj, për të na dhënë, për ta kaluar atë momentin e vështirë të mosbesimit, të rënies tonë, të kthimit tonë dhe besimit tonë tek Zoti i ngjallur. Kjo e bën të veçantë kishën tonë. Dëshmia e vazhdueshme e ngjalljes së Zotit. Në ndryshim të madh nga komunitetet tjera të krishtere, të cilët besojnë tek ungjilli dhe jo tek kisha. Por në fakt, nuk është se ungjilli i jep jetë kishës, po kisha i jep jetë ungjillit. Kisha e ka nxjerr ungjillin. Kisha është jeta e saj, pikrisht jeta e kishës, që është shkruar në ungjill. Dhe një pjesë e jetës e kishës, jo gjithë jeta e kishës. Prandaj, ka më tepër vlerë, sa të më thonjë sa, kisha, që ndronë shumë lartë kisha. Edhe kjo pikërisht këtë gjë dëshmon kisha jonë ortodoksë. Akoma dhe nga edhe nga vëllezëritarë në katolik, ndihet ndryshimi i madh që kemi në theksimin që bën kisha jonë në misterin e ngjalljes. Ja po të mburemi, por të themi të vërtetën. E kuptuam, kaluam para një javë ishte Pashka katolike dhe më pas Pashka jonë, e kuptuam sa ndryshim të madh çfarë atmosfere solli Pashka jonë dhe çfarë atmosfere është përjetuar në kishën katolik. Është shumë e theksuar ngjallja brenda kishës tonë ortodokse. Ma më bëri përshtypje njëherë, para disa ditësh, nuk e di shumë nga ju, ndoshta e keni ndjekur, ishte një bisedë që kishin marrë një episkopi, më duket, katolik, edhe kur e pyetën cili është ndryshimi ndërmjet kishës ortodokse dhe kishës katolike, ai thotë që kisha nuk ka të jemi një lloj, thotë, kisha ortodokse dhe kisha katolike jemi një lloj, thotë. E vetëm ndryshimi është, thotë, që kisha jonë, thotë, është kishë universale, ndërsa kisha ortodokse është kishë kombëtare. Krejt e gabuar ky qëndrim. Edhe është gjuna që në këtë e thot një episkop katolik. Sigurisht ne kemi ndryshime të mëdha në frymën, po kemi ndryshime të mëdha dogmatike. Po sigurisht që kisha jonë, kisha ortodokse është kishë katolike. Ashtu si qenë dhe kisha katolike. Një kishë që përfshin gjithë botën. Ky është në përpara në simbolin e besimit, ne thoshim një kishë shenjë katolik apo kishë shenjë përgjithshme dhe apostolike, një kishë shenjë katolike dhe apostolike. Përgjithshme dhe apostolike. Përgjithshme ne ndryshuam për të thënë kuptimin e vërtet që kishën që kishte katolike. E vendosim përsëri fjalën katolike për të dhënë atë kuptim të vërtet që ka kisha ortodokse. Është një kishë siç është kisha ortodokse, siç kuptohen kisha katolike që është universale, edhe kisha jonë është kishë universale, që përfshin gjithë botën, pavarësisht ato perceptime ndryshe, pavarësisht dobësive tona që kemi, por kuptimi vërtet i kishës është universale dhe kisha jonë vërtet dhe dëshmon pikrisht misterin
mështetë dhe shpallë fort misterin e ngjallës së Zotit. Nuk dua të zgjatë më tepër, më të flisim me kohë pafundësisht për ngjallën e Zotit. Por dua ta mbyll me diçka të fundit. Kuptohet brenda jetës sonë të besimit, përpjekja është një përpjekje që duhet bëjë secili për nesh, është një përpjekje personale. Luftë personale. Por fuqia jonë mbetet brenda jetës së misterit, mistershme të kishës. Përpjekje personale, por fuqia jonë, prandaj theksojmë, fuqia jonë mbetet në jetën e kishës, në fuqinë e kishës, në misterin e kishës. Prandaj duhet të qëndrojmë fort brenda jetës së mistershme të kishës. Ashtu si që bëjë Tomaj, me gjitha tim besimin, mos besimin e ti qëndroj fort në bënda vlazërisë, edhe ne duhet të qëndrojmë brënda vlazërisë tonë të krishterë, brënda vlazërisë e kishës. Edhe shembullin më tipik që mund të themi shembullin kur Apostol Petra u arrestua, edhe çfarë bënte kisha për atë? A i kishte vështisinë e ti, sfidën e ti, dhe kisha plute për te. Edhe kjo është misteri kishës, që neve kemi sfida tona, po kisha vazhdimisht, kur jemi pjesë e saj, kisha lutet për ne, dhe në mban brenda forcës e saj, dhe në kthen për sëri në jetën e misteshme të saj. Edhe kur neve do të qëndrojmë, pikrisht Zoti do të na japë që ta shijojmë të vërtet gëzimin e ngjallës. Kjo forcë, gëzimi i ngjallës, le të jetë vazhdimisht forca jonë dhe gëzimi ynë për të vazhduar gjithë përpjekjet tonë. Asnjëherë mos të ndahemi nga jeta e mistershme e kishës. Krishti u ngjall. Vërtet u ngjall, Zot. Vërtet u ngjall. Shumë faleminderit, Irsi. Tani të shikojmë se kemi ndonjë pyetje. Po, stam të themi pak fjalë, mos të themi shumë gjëra. Mendoja se po flisja me veten. Jo, të gjithë këtu jemi e të vëmendshëm. Jesh po të fikur mikrofonat. Mirë. Mikja, kemi ndonjë pyetje? Po, kemi një pyetje të shkruar, nëse nuk ka dikush, ose mund të bëjmë të pastaj mund të vazhdojmë. Irsi, bekimin, kemi një pyetje. Kishti u ngjall, po. Vërtet u ngjall. Thotë, ju përmendët pak traditat që njerëzit në ceremoninë e varrimit mblidhen dhe hanë mbas varrimit të tjetrit. Ajo që më bën përshtypje është që pas varrimit vazhdojnë të mblidhen edhe për të tretat, për 3 muaj, 6 muaj dhe 1 vit. Hanë, pinë, kënaqen, duke qeshur dhe duke harruar fare se për çfarë janë mbledhur. Çfarë mendon kisha për këto për kujtimore? Për kujtim, e tham pak më parë, nuk është shumë mirë që neve bëjmë për kujtimoret në ditët të saktuar që thotë kisha. Ne nuk themi që nuk duhet i bëjmë, ato duhet i bëjmë, kanë vlerën e tyre, kanë rëndësinë e tyre, është folur shumë herë për rëndësinë e tyre. Qesha atmosfera që përcjellin brenda këtyre këtyre ceremonive të dreka, që neve nuk është dansëm, është diçka vajtueshme, është neve ajo që në kërkohet në këtë, jo të gëzohemi, se themi, nuk është një dhimbje, dha jonë, tashme është larguen nga kjo jetë, do të dalë për para Zotit, dhe neve duhet të lutemi për te, duhet të lutemi për te, për shpirtin e ti, që Zotit të adresohet, të vendosë në parajs, të i palë më katit, e të vendosë në parajs. A është kritike momenti për atë personit si do të shfaqe para Zotit. Edhe neve duhet të ndjejmë këtë përgjegjësinë tonë dhe të dhimbjen tonë, që është diçka që neve duhet të na shqetësoj. Çfarë do të me vllajin tonë, me motrën tonë? Çfarë llogari ai, si do dalë ai para Zotit? Çfarë do të vendos Zoti për atë, për shpirtin e tij? Edhe kjo nuk mund të bëhet me këngë valle dhe me të shqyrit dhe me të fryerit.
kjo bëhet me atmosferë pendimi dhe lutje. Prandaj gjithmonë ato në kohën e hershme, këto të tilla dreka që bëheshin, bëheshin krishmore. Sot të shkon në një varrim, ku janë të gjithë të krishterë, vënë atje dhe në mes, dhe ku është brenda krishmës, ma brenda krishmës dhe më dha, e të atje, gjithë halmishe dhe gjera tjera. Vënë atjera fillojnë dhe këngën dhe më. Kisha vazhdimisht më sonë që, kjo është, pse duhet i bëjmë këto shërbesën, ka shumë raste që nuk i bëjmë shërbesën, pse duhet të bëjmë dhe çfarë fryme duhet të përcjellim brenda këtyre shërbesave. Nuk duhet të humbasin atë rëndësinë e tyre dhe atmosferën dhe frymën që duhet të kenë këto shërbesa. Duhet të jenë një frymë pendimi, lutjeje dhe kreshme. Shumë faleminderit, Isi. Mikea, kemi pyetje tjetër? Në moment nuk kemi pyetje tjetër. Dikush që do të thotë diçka ose do të pyesë Hirsin për diçka? Ma dhe këto komitetet që themi neve të krishtera, jo rallë herë në thonë që pse mbani Krishtin e kryqëzuar juve, Krishti është ngjallur. Pse mbani Krishtin e kryqëzuar, hiqeni nga ajo atmosfera për të harruar vdekjen, për të harruar kryqin. Jo, ato janë të lidhura bashkë me një tjetër dhe ne nuk besojmë thjesht në Zotin që vdiq dhe kryqëzuar dhe vdiq, por ne besojmë në Krishtin që vdiq me të kryqëzuar me të vërtet, vdiq me të vërtet, por që u ngjall me të vërtet. E mundi vdekjen, e mundi djallin. Në këtë tillë Krisht besojmë. Edhe kjo është, janë këto të gjitha, janë të lidhura njëra me tjetër. Nuk mund t'i ndajmë dot. Prandaj është shumë bukur episkopi, është gjallë është brenda kryqit, nuk është ndarë nga kryqi. Kështu. Neve është, duhet të bëjmë një autokritikë, si kështë, si ortodoks, po, edhe si të krishterë duhet të bëjmë ato kritikë. Po, që kemi kjo vështirësi që dim, qoftë edhe mund të përmendim tani luftën në Ukrainë, qoftë edhe me vështirësinë me njohjen e kishë autoqëpare të Ukrainës, edhe vështirësitë që janë krijuar në botën ortodokse. Këto pavarësisht këtyre vështirësive, pavarësisht edhe vështirësive në të shkuarën që kanë ndodhur brenda kishës tonë, apo akoma edhe nga të krishterët, kjo nuk do të thotë që ungjilli e ka humbur vlerën e tij. Kjo nuk do të thotë që Krishti nuk ka fuqinë që të ndryshojë gjithçka. Që Krishti nuk vazhdon të zotroj historinë e njerëzimit. Jo, ungjilli ka fuqi, Krishti ka fuqi. Thjesht neve nuk jetojmë si pas ungjillit. Është dobësia tek ne, nuk është dobësia tek ungjilli. Dhe të jeta e krishterë, është tek neve. Ne, është si pune një, ne mund të dim që jemi të sëmurë, më ta kemi ilaçin, po atë ilaçin nëse nuk e injektojmë brenda, nuk e marrim atë ilaç, ajo nuk ka një vlerë. Specialisht ne kështu veprojmë, dimë që jemi të smur, dimë që jemi dobët, që kemi të psitona, por nuk e përdorim ungjillin jetën tonë, që të ndryshë që ai pasaj të ketë efektive. E pasaj kemi gjitha ato pasaj të tjetë të cilin pasoja në jetën tonë, të cilat i kemi parë.
në kemi parë dhe shikojmë vazhdimisht. Pra nuk është faja e ungjillit dhe ne nuk duhet të dëshpërohemi se themi ah, po pse bën këtë krishterë, pse ndodh kjo me këto kishat e krishterë gjithashtu. Jo. Do të thotë që ndodhin, nuk do të thotë që s'ka vlerë ungjilli. Do të thotë që kisha ortodokse humbet potencialin dhe atë që ajo shpall për ngjallën e Zotit. Jo. As pak. Është dobësia jonë. Jo dobësia e kishës. Kemi Marietën që ka ngritur dorën. Edhe po. Pastaj pyetjen. Mimika? Okej, dakord. Është një ngjallë e rëndësishme, bekim. Është vërtet një ngjallë. Unë dua të kthehem me një pyetje për tek ngjallja. Kisha edhe kryepiskopi për 30 vjet tani na kanë ofruar çdo vit një ngjallje të mrekullueshme e gjithë 40 ditët e kreshmës edhe ngjallja kanë qenë një mësim shumë i mirë për të gjithë ne që kemi marrë pjesë. Çfarë më trishton mua është fakti që unë përpiqem për 40 ditë të mbaj kreshën edhe javën e madhe të përpiqem të ndjek leximet e kishës edhe të gjitha psalmet edhe të gjitha ngjarjet që ndodhin në javën e madhe, edhe marr pjesë në ngjalljen e ndritshme dhe edhe duket si po përpiqem të gjej fjalët e duhura. Po, duket si arrin ngjallje, edhe është sikur ngjit një majë të lartë, edhe arrin atje në majën e atij malit, edhe pastaj ka një lloj dalese, ka një lloj un kam frikë që besimin në ngjallje, un jam çik si thomaj. Besimin në ngjallje nuk e kam të mjaftueshëm. Sepse jo të mjaftueshëm, po nuk e kam, nuk e di si ta them këtë fjalën. Sepse çfarë ndodh është nëse ne do të un besoj, nëse do të kishim besim të plot në ngjallje. Gëzimi i ngjalljes do ishte shumë i madh se sa ne kemi. A edhe unë jam e sigurt sepse kemi miqë dhe shok rrotull që ndajmë mendime të njëjta. Gëzimi do ngjalljes do ishte më i fortë. Ndryshimi dhe transformimi i jetës tonë shpirtërore do ishte shumë më i madh. Nëse ne kemi besimin më të mirë, më të plot në ngjalljen e Krishtit. Kjo pyetja time është çfarë do të, nëse mundesh, çfarë do të kishin një këshill për njerëz si unë që nuk kanë besim të mjaftueshëm në ngjallje. Apostujt e panë edhe e besuan, ne nuk e shikojmë, edhe sepse shikojmë me mrekulli, qoftë edhe në jetën time, qoftë edhe në jetën e kishës, un besoj besimin nuk e kam të mjaftueshëm, sepse nuk do të kisha aq mërzitje, pasiguri, ankth edhe shqetësim, në qovë se do besoja që Krishti është me mua, edhe sepse Krishti ma ka treguar në kaq vitet i jetës që besnikrinë e ti, pra besimi nuk është i mjaftueshëm. Po. Faleminderit. Po, e tham pak më parë, dhe me të vërtet, është shumë e vërtet ajo që thatë, që do të ishte krejt ndyshe gjithë historia jonë dhe jeta një shoqërisë tonë, nëse me të vërtet ne do besonim, në të vërtet dhe do jetonim si pas besimit. E përmendë pak me çështjen e të pranuar të vdekjes. Njerëzit jetojnë me frikë, kur ndodhin fatkeqësinë në jetën e tyre, familjen e tyre fillon të friksohen, të tronditen, të dëshpërohen. Kur ne flasim për jetën e përjetshme dhe për ngjalljen, pikërisht ajo na ndihmon të kalojmë të gjitha këto sfidat, por edhe diçka tjetër që ka shumë e rëndësishme, që pse ndihmon që të kemi një jetë të vërtetë, ashtu si duhet, nëse jetojmë sipas ungjillit. Sepse kur neve kemi destinacionin, mendojmë që kemi destinacion caktuar për
për të jetuar në përgjithësi bashkë me Zotin. Ajo e transformon gjithë jetën tonë, gjithë marrëdhënien tonë me veten, me të tjerët, e ndryshon të gjithë atmosferën. Por neve nuk e kemi, ose e kemi të dobët, lëkundemi në këtë besim të destinacionit tonë. Por thamë, ne nuk duhet të dëshpërohemi. Thamë, do kalojmë në momente të vështira, mos besimi, vrenje, mëkati, gjitha djera të tjera. Por ne duhet të qëndrojmë brenda kishës, edhe kur neve nuk ndjejmë diçka. Edhe ne nuk e kemi atë atmosferën e gëzueshme të ngjalljes, edhe kur jemi të mërzitur, edhe kur nuk e ndjejmë lutjen, ne duhet të qëndrojmë brenda në kishë, nuk duhet të ndajemi asnjëherë nga kisha. Kjo është që këtë bëri të marrë, nuk duhet të ndajemi asnjëherë. Po sigurisht që ata të cilët e vlerësojnë të misterin e madh të ngjalljes, kanë një gëzim të papërshkrueshëm, i cili vazhdon. Ne themi, kujtojmë shën Sarafim Sarovi që thoshte, ky ishte një gjallë gëzimi im, do të thënë vazhdimisht thoshte, ky ishte një gjallë gëzimi im, ky ishte një gëzim. Do të thënë, kishte jetonte vazhdimisht me këtë atmosferë gëzimi, do të thënë. Ose tregon një rondiko për një murg që thotë, pas ngjalljes, tata, unë tani tha, për shkak të kësaj, këtë gëzim të madh, jo që ne hame, dëfremi, ai tha, unë për shkak të kësaj do hamë pak, thotë. Gatë, më mjafton, jam i mbushur me gëzimin që më jep ngjalli i Zotit, do ha më pak. Po sigurisht, kisha është shumë e zgjuar dhe shumë e urtë dhe na thotë që prit, tani ne të kaluam besimtarët në një periudhë të gjatë kreshme, pendimi, me bajtimi. E sollëm në gëzimin e ngjallës, do ta lëm pak besimtarët në atë atmosferën të gëzueshme, të dëfrejt, të shplohet edhe shpirti dhe trupi. Prandaj dhe është ajo java që është java ndryshme që është atë, është e gjitha që ne lejojmë të hajmë diçka, shërbeset janë të gëzueshme, pas darkë vogël është një lutje shumë e shkurtër. Do të thënë, kisha na lejon që të shplohemi pak ka i mundimi jon, por edhe të ndjejmë atë atmosferën e gëzimit. Është shumë ditur ajo ngjarje me Shenandojnë e Madh, dinë datë atë gjaktarin, që një gjaktar vati po shikonte Shenandojnë që po luante me pargëtohesh me murit e tjerë të vllazërisë. Edhe ajo çuditë, sik nuk kam dëgjuar fjalë për këtë asket të madh edhe shoh të targëtohet me vëllezit. Edhe ai pasani tregon atë dim histori me si i thotë zgjatë harku thotë zgjatë akoma të, po s'punë me thasë, zgjatë akoma të, nuk mundem të ta thuj harkun. Edhe thotë që në ndoni, po kështu ndonë edhe me neve, thotë që neve kemi nevojë, thotë që përshka këtë gjithë përpjekës, onë kemi herë pasere të ta lejojmë pak vetën tonë nga i ushtrimi asketizmit. Të njëtë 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 nuk kemi kreshme gjithë. Edhe në basë Pentekostis përsëri kemi javë që është një javë gjithka. Kisha, gjithmonë e shumë e urtë në atë, në lejon që të shplodhim pak shpirtërisht, dhe në futë përsëri në një luft intensive të. Nuk duhet të mërzitemi, le të qëndrojmë branda jetës e kishës. Në përpichemi pa tjetër që duhet të ushqejmë vazhdimisht jetën tonë me leximet, me lutjen, që të thellohemi, sa më tepër të thellohemi në besimin tonë, aq më tepër do të ndjejmë nevojën që atë gëzim ta kemi të përhershëm në zemrat tonë. Por nuk duhet të dëshpërohemi, le të qëndrojmë brenda kishës. Kirsi, kemi 4 pyetje. Që të duhet në nadojnë pa kohën besoj. E para, si ke veçanë, se e kemi nga fëmijët. A, nga fëmijët? Po dëgjoj bisedën, thot dashme fëmijët, dhe ata kanë një pyetje. Pse duhet të shkojmë në kishë të lutemi, kur ne mund të lutemi edhe në shtëpi? Ah, shumë e bukur, bravo. Kjo është gjithë qëllimi që thamë, fjalës tonë është, themi që, shiko, neve kemi nevojë të shkojmë në kishë, se në kishë e jetojmë gjallën e Zotit. Kisha na e dëshmonë gjallën e Zotit. Kisa në jebë gëzimin e ngjallës, ne jemi pjesë
e kishës dhe kisha në atë moment është një trup i tërë, një organizëm i tërë, dhe ne duhet jemi brenda këtij organizmi. Ne funksionojmë si një organizëm i tërë, i përbashkët, që ka një unitet, ka një lidhje. Ne nuk mund të ndajemi, ku kisha dhe se komitet kryen shërbesën e liturgjisë, ne jemi aty, duhet jemi aty, nuk mund të ndajemi dot veten tonë nga kisha. Këtë gabim bëri apostulli Tomaqi, ndau veten e tij nga kisha. Ndau veten, nuk ishte kisha atko, po themi nga apostulli, ndau veten nga kisha. Dhe prandaj nuk e takoi Zotin në ngjallë që në fillim. Prandaj nuk mori ato bekime që mori në apostull që në fillim. Dhe prandaj ishte i mërzitur 8 ditë, sepse ishte i ndarë nga kisha. Kur u bashkua, aty e gjeti prapë Zotin, takoi Zotin në ngjallë. Aty e shijojmë gëzimin. Atë që thamë që neve bëjmë përpjekje personale, por jeta dhe fuqia jonë dhe gëzimi jonë është brenda kishës. Ne aty marim jetë, aty ushqehem, aty kemi lindur, si lindur në një familje, aty kemi lindur, aty jemi rritur, aty ushqehem, aty forcojme, aty vazhdojmë një përpjekjen tonë. Prandaj nuk mund të ndajemi dot, nuk duhet të ndajemi nga jeta e kishës. Është shumë e rëndësishme që neve të jemi së bashku aty. Dhe neve lutemi për veten tonë, por lutemi edhe për të tjerë. Siç bëhet si thamë atë rastin me apostull Petrin, ne kemi kisha jonë ka një mision. Dhe ne duhet ta forcojmë jetën lutjen tonë së bashku të gjithë, fëmijët, të gjithë si komunitet, ta forcojmë jetën, forcojmë lutjen tonë, ta forcojmë kishën tonë që në mënyrë që ajo pasaj të përfshijë gjithë botën. Që të bëhet kishu katolike, ajo duhet të përfshi gjithë botën, unë gjithë të shkojnë në gjithë botën, në gjithë zemrat e njerëzve, dhe gjithë njerëzit pasaj të bëhen pjesë e kishës. Dhe pse duhet të bëhen, sepse nëpërmjet kishës neve e jetojmë, e shijojmë, dhe nëpërmjet kishës neve pasaj do arrim të jetojmë me Zotin e ngjallë, vetëm nëpërmjet kishës, vetëm nëpërmjet jetës së mbështeshme të kishës. Prandaj shumë e rëndësishme që ne duhet me patjetër të shkojmë në liturgjinë minore dhe nuk duhet të ndajemi asnjëherë nga ajo çfarë bën kisha. Pyetja tjetër është, thotë, ata persona të cilët janë të papagzuar dhe kanë ndërruar jetë, a mundet Kriku të bëjë një lutje në varrën e tij apo ta kujtojë në shërbesat e shenjta? Po, ka një vështirësi që ndeshim vazhdimisht në jetën tonë, si të mos në klerikët. Kemi lejuar të bëjnë për iftëri të thonë një lutje për në tila nasë kërë ata janë të papagëzuar. Po nuk themi shërbetori përëndis, po ne themi kryese përëndis. Dhe me të vërtes, të gjithë njerëzit janë kryese përëndis, këte nuk e mohojmë donët. Kështu që një lutje të tillë mund e kemi lejuar dhe mund ta lejojmë ta bëjmë. Sigurisht në çështjen e përskomidhisë dhe në jetën adhuruese është që duhet kujtojmë të gjithë ata që janë të pagëzuar në kishën ortodokse. Pastaj çfarë tjetër mund të bëjë dikush në mënyrë si themi personale e tjera gjëra? Nuk besoj që mund të kufizojmë do të hirin e Zotit për të tila gjëra. Edhe për çështjet e personave të cilët kanë ndruar jetë të papagëzuar. Ne nuk e dim si vepron hiri i Zotit, nuk e dim çfarë bën Zoti për ata. Po kemi pasur edhe plot raste të tjera në kohët më pashme kur në komitete të tjera na kanë kërkuar neve, nuk ka pasur një hoxh, për shembull, ka kërkuar një prift si të bëjnë të thonë një lutje. Dhe kemi lejuar. Dhe çfarë bën Zoti pasaj me shpirtin e tij, është çështje perëndisë e Zotit, ne nuk do hyjmë në atë procedurë. Pyetja tjetër se thotë, çfarë mendimi ka kisha për arkivolat e shtrenjtë? Mosvallë ka ardhur koha të kthehemi si në periudhën e kishës së hershme, me gjëra sa më minimale, ku arkivolat ishin thjesht një krevat siç vazhdon edhe sot në traditën mugjërore. Thamë që duhet të ruajtë një ekuilibër. Nëse neve bëjmë ceremonina të tila të shtrejnëta dhe në atmosferë të tila, në që thamë pak më parë, edhe harrojmë atë frymën e vërtet që duhet të kemi në që të
të vajtimit, të pendimit, të lutjes. Ato e humbasin vlerën e tyre. Sigurisht tani është bërë një, tani përpiqemi të bëjmë arkivole sa më të shtrenjta, të bëjmë vare sa më të shtrenjta. Mira është që ne të ruajmë një thjeshtësi. Tani që t'i kthejmë atyre të mulgjive vetëm në një barel, nuk e di atë, është çike vështirë. Po as kisha nuk e përjashton dhe nuk thotë që është keq të bësh ashtu. Po të përpiqem të ruajmë një rrugë të mesme. Mos ta xhojmë, mos e bëjmë shpenzime të tilla maramense, dhe mos ta bëjmë thjesht për inat të njëjtë të tjetrit, pse e ka bërë ai do ta bëjmë më të bukur, do ai ka bërë kaq, do ta bëjë akoma më të madh. Por sigurisht ndonjëherë këto shpenzime ose investime të tilla që bëhen, shpesh ndodh që të bëhen edhe nga dashuria ose edhe nga dhimbja ose edhe nga mosdia. Njerëzit kanë shumë dhimbje dhe duan që duhet të bëjnë diçka të paharrueshme për të afërmuar me tyre. Por sa njerëz kanë një dhimbje të madhe dhe nuk e kalojnë, nuk e kapërcejnë dot dhimbjen, sigurisht mungon besim në tilla raste. Edhe nuk e kapërcejnë dot dhimbjen dhe bëjnë të tilla gjëra duke menduar se kështu mund të lehtësojnë ose bëjnë diçka për atë që kanë ndëruar jetë. Po në fakt bëjnë diçka për veten e tyre që duan të lehtësojnë në dhimbjen apo duan të ngushëllojnë veten e tyre për atë që kanë ndodhur. Është mirë që të ruajmë një thjeshtësi edhe në arkivolet, edhe në gjithë ato varet që bëjmë për afërmit tan, një thjeshtësi dhe pa bërë investime të cilat nuk është se kanë ndihmojnë personin që kanë ndruar jetë apo dhe neve. Në Amerikë për shembull shikon që janë varre masive që kanë vetëm një gur të shënuar me emrin e tij dhe asgjë tjetër. Neve këtu në Shqipëri bëjmë varre të mëdha, buste, gjëra të tjera. Përpiqem të ruajmë thjeshtësinë. E unë para Pashkës ishte një zonë që erdhim i bëri një vjetorin e vllajt të saj. Edhe ai tha, unë nuk do të thras shumë njerëz për drekën që do të bëj, do të thras pak njerëz ta. Por atë pjesën tjetër të lekëve do ta jap sa për bamirësi, për të varfër, për jetimin sa. Atë ne mund ta ne ose të tjerë njerëz që thonë, unë do bëj një drekë për atë po për të 40 për shkak ose për një vjetorin. Po un ato lekë që kisha saktuar për drekën do ta jap për ndihmën për të varfrit, për ata që janë jetim. Ka plot të tilla raste që na frymëzojnë dhe mund të ndjekim. Okej, okay, një pyetje tjetër është. Thot, në lidhje me konfliktin, a rrezikohemi për një periudhë trazire në botën ortodokse, duke krijuar vështirësi dhe urrejtje midis vëllezërve ortodoks? Askush nuk e di të ardhmen. Vetëm Zoti e di. Po sigurisht që situata nuk është aq e thjeshtë dhe çdo gjë është e mundshme. Të gjitha ato që ne mund të mendojmë, që mund të ndodhin. Por asnjëherë nuk do të harrojmë që në fund të fundit është Zoti ai që ka në dorë historinë e njerëzimit. Dhe ne duhet me këmbgulje dhe me pendim dhe me lutje të kërkojmë Zotit që të tregohet i mëshirshëm që kjo situatë mos përkeqësohet dhe të mbarojë sa më shpejt dhe me pak dhimbje. Atë që thotë që thuhet në Ungjill thotë që na thot Zoti për ardhmën e tij të dytë që do të kemi ngjarje të tmerrshme të dhimbshme thotë. Por lutuni thot Zoti që të mos ndodhin të shtunave, të mos ndodhin të në dimër, thot, që, dhe në mënyrë që këto gjëra të kalojnë në sa më pak dhimbje. Ato që çfarë vështirësie, çfarë Zoti do lejojë për shkak të dobësive tona, mëkateve tona, gabimeve tona, për arsye të tjera që Zoti i di, ne do kërkojmë me pendim dhe lutje që Zoti të verë dorën e tij, të tregojë të mëshirshëm dhe kjo situatë të kalojë sa më
me pak dhimit dhe nëse më pak pasoja. Askush nuk e di nga ne, por rreziku gjithmonë betet gjithmonë. Por nuk du të harrojmë, nuk du të dëshpërohemi, dhe të kërkojmë Zotit vazhdimisht në lutjet tona që kjo luftë dhe kjo situatë të mbarojë sa më shpejt. Por nuk duhet dëshpërohemi. Ka pyetje tjetër më kjo? Ka një pyetje tjetër? Jo, këtu të shkruara mbaruan. Po mirë, ka kështu me gojë? Nuk e di me gojë. Po mirë. Mirë. Shumë faleminderit, si ishte kënaqësi që ju kishit. Faleminderit kënaqësi dhe për mua që mund të themi të fjalë. Faleminderit. Mund të psalim edhe një krishtin gjallë para se të psalim, patjetër, po. E vati ora 8, po. Mund të mbaj mikrofonin të hapur? Hajde. Po. Patri Manuel. Atë Manuel. Krishti unë gjosë me kurëshme me dheke falim dhe erës tjetër dhe mbaj mikrofonat bëllë. Vetëm njerë të të mbaj apur. Vetëm njerë, se kru, nga të rojemi.